Henrik Hoxhaj, i penduar i drejtësisë në dosjen Plumbi i Art, dëshmoi këtë të martë në procesin ndaj të akuzuarve për dy atentatet me 4 viktima pranverën e vitit 2020 në Durrës. Hoxha u shoqërua në sallë nga efektiv policie të maskuar, ndërsa mbante veshur fanelën e Realit të Madridit me mbiemrin e tij të stampuar në shpatulla. Për ekzekutimin e Dorian Shkozës, ku u vra dhe Angelo Avdia, Henrik Hoxhaj rrëfeu se i ishin premtuar 60.000 euro nga Nureddin Dumani, por i ishin dhënë vetëm 35.000. Pjesën tjetër, sipas tij, e kishte marrë Elio Bitri, bashkëpunëtori i tij në krim. Me Elio Bitri nuk kam pasur komunikim. E kam takuar tek shtëpia e Dumanit dhe jemi nisur për në vendin e ngjarjes. Elio ka qenë në timon, ndërsa unë tek sedilja e pasme. Kam patur dy pistoleta 9mm, ndërsa Bitri një pistolet me mulli. Objektivi sipas Dumanit ishte Dorian Shkoza. Dumani sishte me ne, por vinte rrotull vendit me një automjet tjetër. Kam qelluar me të dy armët, edhe Bitri qelloi, por nuk e di nëse ka kapur plumbin ndonjë nga dy viktimat. Për ekzekutimin e vëllezërve Besmir e Viktor Haxhia, Henrik Hoxhaj tregoi se objektivi ishte vetëm Besmiri dhe se në ngjarje kanë shkuar të maskuar me jelek dhe kapele policie me mbishkrimin OFL. Kisha dy armë automatike në makinë, njërën në dorë, tjetërën në xhepin e derës. Shoferi ynë u fut në paragalim kur i pam vëllezërit dhe nisa ta qelloi. Nureddini s'po i shkrepte arma, unë qellova pa e hapur xhamin. Nuk e pash se çka bëri Nureddini, se nuk e kisha mendjen. Kam qëlluar edhe nga xhami i pasëm shoferin e mjetit, Besmirin, më pas brita dhe me armën tjetër qëllova sërish për të siguruar. Si pas Hoxhajt, për ekzekutimin e vëllezërve Haxhia ka marrë 30.000 euro dhe ndonë se kishtë shprehur pakënaqësi, Dumani i kishtë thënë, kusho e kam hall personal po ta kërkoj sinder. I penduari pretendoj se financimi i krimit ishte bërë nga Erion Alibej, i cili kishtë dyshime se Besmir Haxhia ishte përfshirë në vrasjen e vëllajt të ti. Në seancë u shoqërua edhe i penduari tjetër i dosjes Plumbi i Art, Nureddin Dumani, por ai nuk dha dëshmi. Gjykata ndërpreu seancën dhe shtyu me kërkesë të avokatëve, të cilët pretenduan se rrëfimi i Hoxhajt nuk përputhej me atë të dhënë më herët në prokurori dhe për këtë duhet të konsultoheshin në dosjen. Për dy ngjarjet kriminale të ndodhura gjatë pandemisë në GJKO po gjykohen Altin Dolci, Klevi Salla, Besian Xhixha e Enver Diva.